Prek me fjalët motra e shpatit. Amanetin për djajin, Roilin do ta kryej. Familjar, miq dhe bashkëpunëtor janë mbledhur sot në Pallatin e Kulturës në Tetov për t'i dhënë lamtumirën e fundit këngëtarit Shpat Kasapi. Në këtë ceremoni për Shpat Kasapin, motra e tij Jehona, e prekur thellë nga dhimbja, nuk mundi t'i mbante lotët. Ajo tha se Shpati lindi me yll në ball, e i donte shumë fëmijët e pleqt. Ajo theksoi se amanetin e tij për djalin, Roilin do ta kryej, shkruan Klan Kosova TV. Sot me zemër të thyer jemi mbledhur për t'i dhënë lamtumirën e fundit vëllait tim. Është shumë e vështirë për të përshkruar fjalët për të përshkruar dhimbjet që ndjej. Shpat, shpirti i motrës, t'i linde me yll në ball, ishte një njeri i mirë. Dihet i ndjeje hallet nga empatia jote e madhe. Shpati ti i doje shumë fëmijët dhe pleqt. Doje shumë të qeshësh, buzëqeshja ishte sinonimi i yti, tha Jehona me slotëve. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e zilës që të informoheni për videot më të reja.